10 vite pas miratimit të ligjit për kujdesin paliativ, ky shërbim mështuese jo funksional në të gjithë vendin. Sipas ligjit, kategoritë që përfitojnë janë të gjithë qytetarët që vuajnë nga sëmundje kronike të pashërueshme. Aktualisht, këtë shërbim e marrin vetëm pacientët me kancer terminal, por jo pacientët e tjerë, të cilët vuajnë nga sëmundje të pashërueshme. Në të gjithë vendin, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, kujdesi paliativ ofrohet nga 12 spitale rajonale. Por në komunikimet zyrtare të Inamedias me spitalet rajonale, rezulton se ky shërbim ofrohet i cunguar në të gjitha këto struktura. Por nuk mungojnë as ato struktura spitalore të cilat nuk e ofrojnë këtë shërbim, si rasti i spitalit rajonal të Gjirokastrës. Si Ministria e Shëndetësisë, ashtu edhe spitalet rajonale, kujdesin paliativ e kanë fokusuar vetëm tek të sëmurët me kancer terminal. Aktualisht, asnjë institucion nuk mund të thotë se sa është numri i qytetarëve që e marrin këtë shërbim.